Luiz vazhdoi të komplimentonte pamjen e Jorit, duke i thënë se ajo dukej mahnitse me bikini dhe se ai nuk mund t'i hiqte syt nga ajo. Pavarësisht se ndihej i lajkatur nga fjalët e tij, Jori ndihej paksa i pakëndshëm edhe me vëmendjen që Luiz po i kushtonte. Ajo nuk donte të objektivizohej vetëm për pamjen e saj dhe shpresonte që ai ta shihte si më shumë se një fytyrë të bukur. Pavarësisht rezervave të saj, Jori e gjeti veten të tërhequr nga karizma dhe sharmi i Luizit. Ajo i pëlqente të kalonte kohë me të dhe vlerësonte aftësinë e tij për ta bërë atë të qeshte. Megjithatë, ajo nuk mund të mos pyeste nëse ai thjesht po përdorte komplimentet e tij si një mënyrë për ta manipuluar dhe për të fituar favorin e saj në lojë. Jori nuk mund të mos ndihej paksa e lajkatur nga fjalët e Luizit, edhe pse dinte që ai thjesht po bënte shaka. Ajo kishte punuar shumë për të qenë në formë përpara se të vinte në shfaqje dhe ishte mirë që dikush të vlerësonte përpjekjet e saj. Luiz vazhdoi të ngacmonte për trupin e saj gjatë gjithë ditës, duke i bërë komente lozonjare sa herë që kishte mundësi. Jori e gjeti veten gjithnjë më të vetëdijshme, duke pyetur veten nëse edhe konkurrentët e tjerë po e shikonin në të njëjtën mënyrë.